Dashme, shokëve ti besnik, dhe të gjithë atyre që e pasojnë dhe e pasojnë në rrugën e pejgamberit alayhisalatu wassalam deri në ditën e gjykimit. Pastaj vëllezër të ndershëm, alhamdulillah wallahi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah që Allahu na ka bërë musliman. Alhamdulillah wallahi në nimet e madh, kujt ja ka mësuar Allahu subhanahu wa taala më konë musliman. Vëllezër inshallah, sot do të flasim pika të shkurta. Diçka rreth këtij dinit, diçka rreth këtij dinit se ka shumë me folë te na. Nuk ka sen që s'po mungon te na. Nuk falet namazi në shtëpia tona, nuk respektohet Allahu subhanahu wa taala në shtëpia tona. Mirë po, sonte të këshyrmi se pse mi kriju dhe ku e kemi përfundimin na. Pse na krijoi Allahu dhe ku do të kemi përfundimin na. Allahu subhanahu wa taala kur e ka kriju xhenetin, i ka thonë gjennetit, ja gjennet, fol, fol o gjennet, tha gjennetit, qad afle el mu'minun, kanë shpëtu besimtar, kanë shpëtu ata të cilët ju kanë nështru urdhit Allah, besimtar qka dhe me thonë, besimtar dhe me thonë, a i cidhi i nështruat Allah të të zogjen, a i cidhi i tutet Allah subhanu tëra, a i cidhi e qëtë kryet e vetë, balin e vetë në sejde, ati i thuhet besimtar. Nuk i thuhet besimtar ati që ka thonë, la ilaha illallah, edhe me dy kam hymë biligjin Allah, subhanahu wa taala, edhe shkon bën gjuna, edhe shkon bën haram, edhe shkon bën zina, nuk i thuhet këti besimtar. Këti nuk i thuhet besimtar. Ai vetëm është të amaru qefin vetë vetit vetë, tu i thonë se unë e kam emrin musliman dhe jam musliman, mirë po do të shetë se kur do delë për Allah të zohë gjelë. Thamë se gjenetit tha, kanë shkëtuar besimtar. Mirë po, të shumë se Allah të zohë gjelë, kur e krijoj gjenemi, transmeton Abu Hurajra radiallahu anhu, thëtë se kur Allah subhanahu wa taala e ka kriju gjenemi, i ka thonë Gjibrilit, ja Gjibril, shko këqyre gjenemin se që që kam kryu. Kër e ka po gjenemin Gjibril a.s. u të rishtu, u të rishtu dhe u këty të ja Rab, o Zoti em, thë vëllohi nuk pas ka me pështu kërkush, nuk ka me lonq dikush që ka me një për këtë gjenemin, e që s'ka me dhon krej prej vetë vetës vetë, vetëm për të kështu prej këti zjarë me gjenemi. Nuk kanë me lanë pavon pasoni, pavon evlat, pavon zhdo sen, vesh me kështu prej gjenemi. Mirë po, kur Allah subhanahu taala i tha Gjibrilit alayhi salatu wassalam, ja Gjibril, këshire që shë kam kryu gjenemi, përkon a thonë që e ka kryu gjenemi në Allah zhvogjen. Përkon e kryoj atë zjarë të të mërshu. Wallahi për ata njerëz që hanë të mirat e Allahot edhe nuk e falenderojnë Allahot. Wallahi për ata njerëz që nuk i binë sejtë Allahot subhanahu wa taala. Wallahi për ata njerëz që nuk i tutën Allahot të zogjen. Pra Allah i dashën musliman, në pyetje me të përashtu, për çka ka kriju Allahot subhanahu wa taala? Çka ta mërmenja? Me hongër edhe me pi, mu të prua dhe mu kënaq, wallahi njo. Wallahi nuk të ka kriju Allahu Azza wa Jall për mu kënaq me hongër dhe me pi, po të ka kriju Allahu, wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, i kam kriju njerëz edhe gjin vetëm për të madhuru, për asnjë sen tjetër. Për atë Allahu subhanahu wa taala tha me hadith al-qudsi, tha unë robit tim nuk ja bashkoj dy frikë dhe dy knaqësi. Çka do të thon kjo? Nuk i bashkon Allahu te një rob i tij dy frikë dhe dy knaqësi. Dy herë me frikë Allahu dhe dy herë me gëzu Allahu nuk i bashkon. Ai i cili kontenton mu kënaqë në dynja, ai i cili tenton me u depru në këtë dynja, leta dije i bon selam Allahu azza wa jall për mes Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dhe i thot, dije o ti që po danë mu kënaq, o ti që po danë mu dëbrum këtë dynja, dije se ki mu frikë në gjenemi në Allahot, dije se ki mu frikë në zjarëmi në Allahot, ndërsa aji i cili i tutët Allahot të së vëgjenë këtë dynja, frikët për Allahot subhanu të në këtë dynja, i banë selam Allahot së vëgjenë dhe i thot, ja Abdullah, o robi jem, o ti që je frikë prej Zotit tanë,
ki për më të kënaqë në gjennetin e tina. Pra vllai dashur musliman, e shet se wallahi në këtë dynja 50 apo 60 vjet, 70 apo 80 vjet, ku e ki për fundimin te? Ajo ki bo këtë pyetje vetë vetes ton, a ki vetë na e vetën ton, se ku është për fundimi jam? Ku ka me shku unë pas vdekjes? Nëse ti dyshan si do vlazër, se thuaj se ku të vdesën, ne të më gjujnë ku të dush, atere na ta përashtojmë një pyetje ty, ku ishe ti para 100 vite, vlajën? Ku je kanë ti para 100 vite? Wallahin si e kanë as asht e as mish, wallahin nuk je kanë as uj, qaj Allah që të ka bua prej as gjoz, ka për më të kriju në ditën e gjykimit, ka për më të kriju me dalë para Allah të zëvëgjel, dhe kije për do logari, për çdo vepër që i kemi pru. Për atë Gjibril a.s. erdhë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Muhammed, duje kanë të dush, dije se ki për të nda për tina. Bon shka të dush në këtë dynja, se ki e për të alam në këtë dynja, dhe ki me dalë për Allahut, dhe ki mu pyt për shdo gja që e ki bo, ki e mu pyt për shdo vepër që e ki bo, vlaj doshën musliman, ty e që të kanë vetë edhe nëj vitë me jetu, ty që të kanë vetë edhe nëj javë me jetu, Wallahi po të bëj pe në Allahun, nëse ti e për ashtin një pytje me të vetës tane, dhe i thu, o nëfsi jam, o ti njeri, o ti me vetë vetë vetën tonë, ku do të kesh për fundimit pas zekës tonë? Dije vlaj, dashë musliman, kije për të dhejtë vlaj. Allah vazo e gjelë ka thamë në Kuran, kullu nafsin dha i këtë në maut, zdo njeri ka me vdekë, zdo krijes ka me shiju vdekën, pas taj kanë mi marë shpërblimet, kur dalin për Allah, subhanu tala, për atë subhanu Allah, me laqët, me laqët kishin frikë pre Allah subhanu tala, se ku do të kanë përfundimin, me laqët e pagaduara, me laqët që zbojnë kur ka bim, me laqët në shërbimin Allah të zogjen 24 orë, ata kishin frikë se ku do të kanë përfundimin, pra e din historinë, se kur Allahu azogjen e priashta i blisin prej gjennetit, i tha iblisit, ja është rahmetit tem, ti do t'jithë gjithë mund në gjenem, wallahi uskejun Gjibrili alayhi salatu wa salam, uskejua dhe me kaili me një qysh, dhe fillon me qaj, dhe su një ndalëshin lot, Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe pse e bike, tha ja Gjibril, ja me kaili, pse po qani o dy, pse po frikni o dy, fa një arab, wallahi, pasi që e përzun e shejtanin, ne nuk kem asë një farë garancije se në nuk do të gabojmë ne, frikëm se mos pojim në gjehenem, frikëm se mos povujmë në gjehenem, frikëm mos pokallëm në zjarëmin e gjehenemit, qka ju tha Allahu Azza wa Jalla, ju tha mos u tutni, ju tha ju i një melache, wallahin ju, tha kështu tutni ju Allah, subhanu tëra, kështu keni frikë Allah, subhanu tëra, vlaj dashën musliman, Gjibrili alayhi salatu wasalam, melache ma e mirë, kum betesh te edhe unë, kum betesh o musliman te edhe unë me gjinohen për dit, edhe pas taj nuk i finë sesh dhe Allah, edhe pas taj nuk i frigomi Allah, subhanu tëra, vlaj musliman, qysh më smutur, kurse Allahu Azza wa Jalla ka pregatit zjanë në gjehenemit, vlau musliman, qysh mës me fri, mës me fri, Allahu Azza wa Jalla, kurse Allahu Subhanahu wa Ta'ala, për mes Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, në pon selam dhe në thot, ku për ata që nuk ju kanë nështru njët Allahu Azza wa Jalla, mjerë për ata që nuk ju kanë tutë Allahu Azza wa Jalla, qka mbetet për ty o musliman, pasi që Allahu të bënë selam, edhe të thirë Allahu Azza wa Jalla, të dorë o bëjem, ja ju e ledhine amenu të kullar, o ju që kini besu, o ju që thët la ilaha illallah, o ju që thët nuk ka zëtë përveç Allah Azza wa Jalla, keni frikë Allahun, tut një Allahu, se një ditë ka me arë që kini mu trishtu për Allahu subhanu tala,
Vla musliman, vallahi, po të bëj bin Allahun, se kur do të vije me laqe e vdekes, me ta marë shpirtin ton, e shef me laqen, kje për më të rishtu, ka me të ranë e men shdo vej për që ke lan pa punu, ka me të ranë e men shdo gjina që ke po, atër ki me thonë, atër do t'i thush, kale rapir gjioni, ja rap, unë këte se ta shko me falë namaz, më lenë me jetu se ta shko me agjeru, më lenë me jetu se ta shko me bove pra të mira, mirë po, Allahu Azza wa Jall të përgjigje të tokë, kella, asni jale më këthim nuk o, asni jale më s'kem me këthy, kije për me dalë për Allahu të Azza wa Jall, më përgjigj për të mavën edhe për të vogën, më përgjigj për të mavën edhe për të vogën, vla musliman, me gjinohë apo për gjinohë, me vepra të mira apo të këqia, i tutesh Allahut apo nuk i tutesh, kije për të vdekë vallahin, kije për dalë për Allahut vallahin, kije për të shiju vdekën, pra qa vetë ty me të thonë, vetë ty me thonë me të vetës tonë, o Zot, o Allahi jem, elhamdulillah që në kilan me jetu dhe me ditë, elhamdulillah ja Rab, që ma mundësove me jetu dhe me ditë, o Zot, ma mundësove i në rrugën tonë, o Zot, ma mundësove të bo seqë dhe ty, o Zot, ma mundësove të bo adhurim ty, o Allahi nuk të mbetet kur gja, vetëm se për t'ju këthy Allah, subhanahu wa ta'ala, dije se nata e sotit, nata e sotit është një argument i madh për ty vëllai musliman. Wallahi në kuku për ata nëse nuk i përgjigjet Allahut prej natës sotit. Kuku për ata që nuk i përgjigjet thirrjet Allahut subhanahu wa taala. Allahu azza wa jall po thret. Allahu subhanahu wa taala don dhe thret dhe thirr në Kur'an i Kerim dhe thot: "Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." O ju që kini besu, o ju që thatë nuk ka zëtë përveç Allahu, këthenu në rrugën e Zotit, përdonu të Allahu sinqeresht, këthenu të Allahu Azza wa Jall, mësë mashtrojnë Allah musliman kjo dynja, mësë mashtrojnë fjarë të njerëzve se shkapojnë për ty, e din se na, të esnaf të tonë, si të filan dikush me parë në mësë tojnë qërë këko ka bo hoqë, dikush prej marë se lenë namazin, dikush prej njerëzve e lenë namazin, wallahi nuk adhurohet Allahu për shkak njerëzve. Wallahi Allahu adhurohet pëse Allahu është Zot, pëse Allahu subhanahu wa taala e meriton mu adhuru, për atë vllai dashë musliman. Wallahi na ditën të të mëshëm, ditën e gjykimit kur do dalin njerëz për Allahu subhanahu wa taala, e shohin se me veprat e pakta, me laqja, me laqe e cila e ka dhuru Allahu subhanahu wa taala më shumë ti. Fillon me çajt. Fillon me çajt dhe thot ja Rab. Ja Rab, wallahi s'ka mujt me të boj badet sa duhet. Wallahi nuk t'kam boj badet sa duhet. Qka i mbetet ati vlau që nuk falë namaz? Qka i mbetet ati vlau që nuk ka gjeran në Ramazan? Qka i mbetet ati vlau që e ka shke ligjën Allah të zogjen? A nuk ka ardhë koha më ju këthy Allah të subhanu tëla? A nuk ka ardhë koha më ju dërzu ligjit Allah të zogjen? Wallahi, zemra e muslimanit nuk naqët nga përdarsma dhe muzika. Zemra e muslimanit nuk naqët me kong dhe pavara. Zemra e muslimanit knaqët me fjallin Allah të zogjen. Ela bi dhikri lai të të mejin e l'kullum. Më të vërtit se zemrat e muslimanve, zemrat e presimtarve që të suën me fjallin Allah subhanu të la, knaqen me fjallin Allah të zëvëgjen. Wallahi subhanu Allah është një musibeti ma. Kem të ku vazni kër i kim thonë në falle në mozik kam thonë për mu nuk ka dhe në gjenem. Për mu, unë e zemër mirë, unë nuk kam nevoj për namaz, falë në jo gjëna qarë, subhanallah, subhanallah, derin këtë gratë ka pru shejtani,
Deri këtut ka pru shejtani. Deri këtut ka pru shejtani, mi thonë vetit, mashallah, kuku për ty dhe kuku për mu. Wallahi, kuku për ty dhe kuku për mu. Allah subhanahu wa ta'ala të regon në Kur'an i Kerim dhe thot, gjehenemi ka me full me Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kale helim të ledi, ambushja gjehenem, wa kale helmim me zid. A ka Allah ja Rab, a ka mrena në gjehenem me shti Allah se ka sa dushme. Subhanallah, Allah musliman, aja e besën Allah prej natë e santit me jëtë rëzur ligjit Allah. Aja vajnë besën Allah, subhanët e lëmë i thonë, ja Rab, deri sot balë jam nuk aron sejde, deri sot o zot jam nuk të kam po sejde, deri sot o zot jam të kam po gjena prej natë e santit, dë betohëm në emrin tonë bujarë, në madrije tonë se kam e falë 5 kodë namazë. Me fillu me i fol familës, me fillu me i fol gruës tonë, me fillu me i fol fëmijës tonë. Ja ju e ledhine, amenu, ku anfusëkum wa ahlikum nara. O ju që kini besu rrune e vetën dhe familën e juve prej zjarëmit gjenamit, o ku duhen nëse vë hijjarë, që zjarëmi ka me fillu me gure dhe me njësë. Allahu Akbar. Për mes me marë kohë, dhe nisëm e kam me full shumë. Kam me full shumë.